Një atentat me armë zjarri ndodhi mbrëmë vonë në Berat, ku i plagosur rënd ka mbetur një 24 vjeçar. Ngjarja është regjistruar pas mesnatës së të mërkurës në lagjën dëshmore të kombit. Mësohet se dy persona i kanë bërë pritë të riu Tajar Fetiu në rrugicën e banesës ku jetonte, ndërsa njëri prej tyre ka hapur zjarr. 6 plumba pistolete janë shkrepur në drejtim të riut, ku dy prej tyre kanë prekur në bark duke rrëzuar për tokë. Pas plagosjes, autorët janë larguar me shpejtësi në rrugicat e lagjes, ndërsa 24 vjeçari u dërgua për ndihmë mjekësore fillimisht në spitalin e Beratit dhe më pas tek trauma në Tiranë për shkak të gjendjes së tij kritike. Tajar Fetiu jetonte prej vitesh në Londër dhe ishte kthyer në Shqipëri si çdo vit për pushime. Nuk dihen ende shkaqet e plagosjes së tij, ndërsa të njohurit pohojnë se Fetiu nuk njihet si djalë problematik dhe policia bën të ditur se i riu nuk ka precedent të mëparshëm penal. Policia ka sekuestruar kamerat e disa bizneseve përreth dhe ka bërë të mundur identifikimin dhe shpalljen në kërkim të autorëve të ngjarjes, 30 vjeçarëve Arnold Azizolli dhe Amarildo Dule.